Elsa Lila, këngëtare e njohur shqiptare, ka zbuluar detaje nga libri sa i parë, një autobiografi me titullin Mirë se erdhe në Rebibia gjatë një interviste. Ky libër përqendrohet në përvojën e saj të arrestimit dhe burgosjes në mars të vitit 2022. Sipas Elsa Lilës, libri është shkruar në vetën e parë dhe në kohën e tashme, me qëllim që lexuesit të përjetojnë ngjarjet si të ishin duke ndodhur në moment aktual. Ajo shpjegoi se kishte menduar dhe konceptuar këtë libër që nga momentet sa ishte aty, duke parë ngjarje përmes një perspektive letrare. Kjo qasje lejon lexuesit të ndjejnë çdo emocion dhe të përjetojnë çdo ngjarje ashtu siç ajo i përjetoi. Një nga momentet më të vështira për të ishte arrestimi në praninë e vajzës së saj. Ajo përshkroi eksperiencën e burgosjes jo si një paraburgim të zakonshëm, por si një izolim të vërtetë. Ajo theksoi se nuk doja uronte askujt një situatë të tillë, veçanërisht kur dikush është i pafajshëm dhe përfundon në rrethana të papritura dhe të parësueshme si ato që ajo kaloi.